presidentit ta nxjerrë dekretin. Vetëm në këtë zgjedhje nuk ka nevojë të nxjerrë dekreti. Madje ajo ka qenë vetëm çështja e konstituimit të kuvendit për 16 ditë që i ka pas edhe jo 60 ditë, sepse zgjedhja e presidentit është e caktuar 30 ditë para se të përfundojë mandati. Po janë kreç të afate kena parasysh. Ama përsëri pyetja është njerëz që shkojnë me 7 qershor me votu. Qa kanë men ata njerëz që shkojnë me votu? Me siguri traumat e së kaluarës. Po nëse një të folj për një kujtes të harruar, atër duhet diçka, besoj qytetarët e Kosovës mi bo me harru, apo mësë me mbajt men qka është të ndodhë. Sepse ka një traum nga e kaluara, që ku i largohet asnjëherë nga mendja. Të hartohet një strategji politike, pyetja kryesore që partitë politike do të me pas në menë është, qka kanë me menu qytetarët ku të shkojnë me votu? Qka? Bos çfarë mendimi ata e mendoni që duhet të mendojnë ata? Çka propozoni të mendojnë? Skemat sociale. 100 euro? Jo, skemat sociale për edhe 100 euro. Po aludon ti. Si po skemat sociale ti po aludon te persona të cilët kanë i kanë marrë mbështetje në çdo përgjigje ka këshillore. Jo, se Debati është shumë për folit për VV-n edhe për Albin Kurtin. Ai njeri ka pushtetin, ai njeri ka qeverinë, ai njeri ka krejt gjithë shka ndorë. Problemi është që na të me hapa në rrezikun përsëri e shë, rrezikun e shë të një fitore shumë e thellë e vetëvendosis dhe zhdukje e opozitës dhe rrjedhimisht që shumë e rrezikshme. Me ardhë në një pozit ku kena me pas një lullëzim bashkë dhe një Sali Berisha të hangër për një parti opozitare që është me mendzi kam bjetan. Më vjosa dhe lumiri që ashtu. Po, unë që ta nuk isha pas qef me pa dhe shumë rrezikshme për demokracinë të namë. A është kështu? Na do të me folë sa ma shumë ju lutna për opozitën, me këshyrë me folë, me që për para qka po ofrojnë dy partit opozitare matë noja. A duhet edhe opozita me po? Letim vetët përsëri gazetarëve. Për studio, mos me folë që ka po zoti Kurti, që ka po që shuhongër me Vjosa Osmanin, po leti japëm një shansë qka po ofrojnë LDK-ja, se po është përdo me PDK. A për që ato që thashone, se si kur popullit në bandë të mend që ka po zoti Kurti, nuk do ta votojnë. Po, na në për studje për jopëm që shumë informacione për zotin Kurtin, për zotin Osmanin, sa që na pingarkojnë ata. E në ndërkohë, nuk për jopëm opcionet, qka po ofrojnë PDK-ja, qysh këna me dollë për të soj zgjidhje. E di ku ka halin edhe i dha të drejtë shumë shqetësimit të vullnetit, sepse shumë, dhe me thonë, kontingenti njerëzve që kanë bo inkursion të kritikave, jo parimore ndaj Kurtit, ka pas kontraefekt. Dhe me thonë se të njëjtit, i ka perceptu qytetari si jo, dhe me thonë, të dejnë me shënjestru me kritika. Po, jo kredibil, të njëjti edhe për mu, jo të gjithë. Njerës që janë konë pushtet me labë, në format të ndryshme, me partitë të ndryshme, kanë mojtë pozitat të ndryshme. O kandidatë personale, kanë motivet të ndryshme, motive që s'janë mbi të planifikime. Dhe shpesh gjua nuk ju ka shërby asnjëherë për të mirë nëse kanë me pas kontraefekt, se gjithmonë njoni prej faktorëve që ja ka siguru Kurtit që të rezultatin plebiscitar ka qenë edhe kontingenti njerëzve që se kanë kritiken, dhe me thonë edhe këtë qeverisin e Kurtit, nëse e marëm si të mirë qenë këtë sintag, nuk e kanë shqetësim as intelektual as shqetar. Njeri figura ma njona për ma kështë filozofike, ka njës me folë Albin Kurti njëri servis. Me ra në narrativen e AKS. Unë për qëta e kam fjallin, se po shduket edhe një farë elite opozitare që ka një mendimit pak ma filosofik, pak ma që kish mujtë mi japë në sens ose mi japë në narrativ, në historit e rej opozitës, po bjen në narrativin ma viktimit e të ka qenë vetë shkelzeni edhe në 2015 unë e kom brojtë si gazetar, dhe me thonë, pej AKS e nërës Luma i ka thonë djali ati, djali këti, njeri ati. Qarë që mësë mi këty... Ta është problemi është, bashkimi Vjosës me Luminin, apo me folë përsëri, letalojna përsëri Albinin apo me folë qëta dy, qëka kanë me na ofru neve, qëka me ndonë pra që kanë me na ofru këta dy neve? Vjosa dhe Lumini. Problemi është nëse ti, qësh në takimin e parë, që po shko më taku, si dhe si kur star, si kur i showbizit, kështë e unës për nalna, e lem një mund dhe t'in këtë farkafit që ne ta... E ka Lumiri pjesë të... E ka, po na i në një gjendje që na të të mi folë një kategorisë Gen Z, këta unë nuk përdia bëjnë studime vlog të partit, me këshur kush për votan Albinin, pëse për votan. Edhe në qatë, për votan Gen Z, sepse është me letë me manipulu, gjeni njëri me nga partis që i folë që saj Gen Z. është ka qenë Paris Guri. Ideali që u kollaris kjo do të maj vjetër se Fatmir Sejdiu. Me s'fokuzen li të kërë në dojnë me preparim ramen. Po flitet në rjetë, në disa portale jo të besushme,
po e diskutojnë dhe këtë çështjen e mundësinë e futjes në këto zgjedhje. Po nëse jeni të shkruani në zgjedhje të jashtëzakonshme, edhe oferta do të më kanë e jashtëzakonshme. Ti nuk mundesh me shku në zgjedhje të jashtëzakonshme për të katërtën herë, edhe përsërit Po, ama që 4 muaj janë të lypë zgjedhje këta, këta është do që bëni farë përdojnë. Apo i shesë një farë shpresë vullnet për parim Ramën, për mi bo balë, se me sfidu Nëse përdojnë me i hynë në Albin Kurtit në një audiencë që atina e adhuran ato, që është mënyra që shikofull në këvend Albin Kurtit, mënyra që shilëshon fore, po nësë përdu për popullit s'pja jep, është i full ekskluzivisht gjenzise cila është e obsesionume mbi barazin, sepse gjenzia mos harru, nuk janë millennialca, cilët e kanë feminizmin e cilët i kanë disa teoria, veç kështu për mi full. Gjenzi është e rritur për me qëto teoria, dhe nuk ban me pa gjenzi në Kosovë si një dishka... Ma një dhe është gjosa, ja këthej dje me të nejtën monedë. Zjarfiksat. E veç me konë komplementar me ato që tha vullneti edhe cilësori, Bob, është në qatë logik. Po, sepse baba, nishi kësaj pune, baba e Po baba ka egzistuar të gjenerata tjera, jo vetëm të millennials, po dhe të gjenerata... Po, Albinit ja ka nisë me referu i jami, dhe më thonë është termi ma i njoftën i Gen Z, që i referu një tjetër në shëshni. është një farë termi, logaritë qështu. Dhe më thonë... I jami pifojna? Jami. Po, për qështu nuk e di, ka disa kuptime ajo, edhe pak ka njerë të shanë, po dhe është metafru. Po, më shumë shpresha. Dikush mrena atë në VV është të i pa që televizje. Problemi është që në PDK kër ishe njerëzit janë të ri njerëzit, nuk janë njerëzit të 160 vjetë, më thënë. Kërkush atë nuk del me folë, mi folë kësaj generate, edhe one përdu mi pas tire me folë ata me qëtë generatë, që ta Gen Z. Nuk mund është me shku me pretendu mi marë vota, dhe mi thonë, këta njerëz janë pa ditën, këta njerëz nuk po din, javë ka marë menen, i ka hipnotizej dhe te. Me diçka, me një historie. Për ndryshë rreziku që ti me shku vetëm me njerëz të njëjtë, me teori njëjtë, narrativin e njëjtë, me prit rezultat, mu rrit vota, unë, dhe më thonë, kjo qasje, unë nuk më po kështu. Amo nuk bëzoj që të rritet vota, sepse 3 herë të njëjti gabim, nuk bëzoj që edhe publiku e hanë. Njëjti gabim? Cilë është gabim? Rëzimi i qeveris, 3 herë, dhe më thonë, na mujna me thonë sa dush, po qeveria është të rëzu me fajnë e Zotri Kurtit. Me blokadën që e u ka bo partive të tjera, me gjuhën që e ka ndaj partive të tjera, me idenë që është veçaj dhe që s'ka. Qërdion, unë jam votus, Albini ka faj. Unë jam të shku në zgjedhje, jam të shku me votu. Tash, unë nuk vëtëj, kush ka faj? Qysh me votu une? Okej, kë ka faj. Fajtorë, është bravo, ma i ketë që në bo, tash kanë me votu. Unë e di qësh votoj, nuk e di qësh voton ti, kështu që unë e nisë nga piparimit qësh unë votoj edhe qësh unë ja numroj të metat dhe gabimet që i ka bo një parti politikë. Edhe i kujtohet selametin që na e kam pru partit gjithësështë qeverit para rance. Unë jo, të vje shumë keq, unë i kom 21 vjetë që jam pjesë e medjave edhe e di këtë gabimet që i kam bo partit politike. Gabimi që ndronë në faktin që gjitha partit politike asë njëna nuk ka qene imunizuar ndaj korupcionit, asë njëna s'ka qene imunizuar ndaj nepotizmet. Për dalim prej qeveris Kurti, që ekonomia nuk ka leviz, që pare s'ka qarkullu, që njerëz jenë varfnu, në partit e tjera qarkullimi i paras, i bizneseve, i gjithka tjetërve ka qenë qarkullim të duhur. Në më thonë, ka pas korupcion... Për shqetësimi i populatës, Ardion. Se do kompani nuk përshqitoj të nderat, se s'po ka qarkullim parja, për do biznesmena, njerëzve në Kosovë nuk javnin. More ata njerëzve ata punojnë. Në përsen është javni për do biznesmena. Kërkosh në Kosovë, kërkuna nuk javnin për biznesmena. Ardion, nuk e ka të biznesmenat, po e ka besoj të kësharkullime. Për ekonominë e vendit i sushtu tani për popullin. Po të njëjtin Albin Kurti që ka ardhur kundër kapitalit, i njëjti Albin Kurti ka dalë ka u fry, u mburr me kapitalin e bizneseve. Ka thonë, shit vet kanë pas mas shumë të fitime biznese. Kërkona në opozit, nuk është shku me marrë që ta mi thonë, o ti njeri, ti janë për shtet me idenë që kime luftu kundër oligarkëve, kundër bizneseve, kundër kime vënu taksa. Qështë i pëmden mas 4 vjetëve, në konferencë për media po mësu po mburrësh që kapitali i bizneseve u rrit. Në ndërkoj, njëta opozit shkoni a kryon situatën të të është krizë, katastrofë situata. Qka po pret për një qeverie e cila ty për kryohet mundësia për krizë. Qka bën një qeveri e cila opozita i thotë është krizë. Jep ndihma
Edhe i mon njerës të lidhën për që të ndima. Kryon një... Po, se ti si e pozitë, po tu gjendje është keq. Unë pajtona plëtsishme që opozit në s'kemi në Kosovë. Pajtona plëtsisht me faktin që se kam bo asë një veprim për mja nëzirë në pak. S'kam po asë një prerativ për mja nëzirë në pak. Nuk va me thonë s'ka opozit, kjo është shumë rrezikshme. Ka opozit, do të me pas opozit shumë fort. Shka do të ndodhë me nismën dhe akën? A do të bashkon? Shefitina, nas va me plëcu shefin, Shefitina është me pas opozit heq. Lab, qëfar do të ndodhë me nismën dhe gjithashtu me akën? Sepse flitej që do t'i bashkoheshin... Po, janë partiv që mës t'i injërojmë. Flitej që do t'i bashkoheshin blokut opozituar në krye me lëvizet vetë vendosje, në fakt, Lidhën Demokratike të Kosovës, por a ka gjasa që t'i bashkohen PDK-s, a janë më të përafërta me Partinë Demokratike? Kuptohet kështu prej një substratit të njëjtë ideologjik, nisma dhe PDK-ja janë, edhe nisma është socialdemokrate, kumti, ftesa, kushtrimi i LDK-s ka qenë për të djathët, AK mundet mi bashku si parti, AK-ja mundet mi bashku si parti, sepse AK-ja është situatë kufitare, tash e sa ko... Jo, bes Ardian Gjini thonë do t'jem kryeministri Kosovës, djem konferencë. Dëshirore. Aha. Po. Tja, po kupton qërin qëfar nivelli jena. Në më thonë, del njeri me 5% është në eksistencë, në kufit e eksistencës, dhe del me vedijet plotat, unë do t'jem kryeministri jashtë. Nëse dikuj për i partive spektrit politik, partijak në Kosovë si leverdisin zjedhjet, është AK-ja, sepse ka me përjetu fatin e nismes. është momenti që AK-ja... Po, për këta arsye, a do t'i bashkon, unë thash Partisë Demokratike, sepse me LDK sa dëgjum nuk do t'ket gjasa që të pak të ndërim të tani nuk e di. Për nisë që është i hap rrugt, po... Jo, tentativat kanë qenë në zjedhjet para prake. Po, i natët personale edhe frika që dikush për nismes e merë leadershipin e PDK-s, rrëdhimisht nuk ka... Dikush është Fatmir Limoj. Rrëdhimisht nuk ka pasë gatishmëri prej PDK-s që me rreziku hierarkinë e leadershipit të Bedri Hamzës dhe, do me thonë, kontingentit të njerëzve që janë në leadership të partisë bashkë me ta. Kemi pari PDK ko gjatë heshtur kove të fundit, unë nuk e di...